Horoskopi për muajin Mars, parashikimi për shenjën e ujorit. Edim, këto dy vitet e fundit se ke pasur as pak të lehtë pasi ke përjetuar ndryshime të mëdha. Edhe këtë muaj Saturni të ndihmon të përqendrohesh në synimet e tua, të cilat mund të lidhen me dashurinë apo me arsimimin. Por me gjithë vështirësitë, hidhi një sy 2022-shit. Sa shumë qëllime ke arritur? Saturni të shtyn të bësh një hap të madh për gjatë gjithë kohës tik e hasur vështirësi, pasi ke përjetuar disa eklipse dhe shumë ndryshime. Por efektet e tyre janë zbehur dhe shumë shpejt do të shohësh dritë në fund të tunelit, pasi muaji Mars është i mbushur me veprime dhe produktivitet. Faindikimi të Merkurit, i cili do të jetë në pozicion të favorshëm në datën 6 mars, do të marrësh drejtimin e duhur dhe do të përjetosh një situatë mjaft të qëndrueshme. Gjithashtu edhe hëna e plot në Luan të ndihmon të ndërmarrësh veprimet e duhura karshi dashurisë dhe karrierës. Nëse po del me dikë dhe e ke seriozisht, do të vendosësh nëse ky person i përket të ardhmes. Nëse nuk je në një marrëdhënie që të fal lumturi, do të gjesh kurajën të largohesh dhe ta hedhësh pas. Por kjo hënë e plot mund të ndikojë edhe në biznes dhe karrierë. Do të paraqitesh nëpër intervista të ndryshme pune, si dhe do të krijosh partneritet të bashkëpunime goxha interesante e fitimprurëse. Mund të bashkëpunosh me një avokat, publicist apo me dikë në profesione të ngjashme. Urani do të sjellë disa situata të papritura duke të testuar dhe situatat mund të përfshin dashurinë, familjen dhe pajisjet teknologjike. Ndërkohë data 14 mars të sjellë dy aspekte: një sfidues ku mund të hasësh me disa probleme shëndetësore, me një koment të papërshtatshëm dhe lëndues nga një person që ti e vlerëson shumë. Këshilla jon, merre parasysh komentin, por mos e lejo të përcaktoj personalitetin tënd. Kemi edhe aspektin e mirë. Afërdita e qefit, luksit dhe dashurisë do të takohet me Neptunin, i cili e çon lidhjen dhe marrëdhënien tënde në një tjetër nivel. Nëse në këtë ditë nuk ke një partner, mos hezito ta llastosh veten me një dhuratë. Hëna e re e datës 19 mars të sjell një mundësi të re për financat e tua. Është çasti i duhur për të kërkuar një rritje page apo për të marrë në dorë një projekt të ri që do të sjell shumë para. Duke qenë se Saturni do të jetë më pranë diellit, kompania ku ti punon do ta lëshojë sado pak dorën, por jo në shifrën që ti pret.